Jemi edhe njerëz në studio për të raportuar disa nga zhvillimet që po ndodhin në zonën e Burrelit dhe të Klosit, ku janë plagosur dhe shoqëruar në polici shumë banor protestues, por edhe ishte deputetja e Partisë Demokratike zonja Dhurata Cupi. Kam në linjë telefonike zonjën Cupi, të cilën dëshiroj ta pyes se si paraqitet situata atje. Zonja Cupi, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit për interesimin së pari. Në fakt situata është e rënduar mbas periudhës ku mira qytetarë Matjan dhe nga Klosi u bashkuan për të marrë në dorëzim pronat e tyre të kryetarëve të bashkisë. Situata është rënduar për shkak se ka pa fund furgona policie që shoqërojnë qytetarë të papajshëm në gjykimin tim. Unë jam njëra prej tyre, nuk është kam shqetësimin tim, në fakt shqetësimi është i shumë të rinjve dhe të rejave që po shoqërohen. Unë jam në ambjente të komisariatit aktualisht, sa po kam dalë, kam qene shoqëruar, jam daluar të kura e matit. Po cili ishte motive që ju shoqëruan juve? As një motiv, thjesht jam prezentuar që jam ishte deputete, kam qene me kryetarin e forumit rinor, zonjën Denisa Vata, me shoferin tim në makinën e Denisës, dhe nda kanë shoqëruar, mua dhe Denisa Vata nda kanë shoqëruar në makinën që u thonim, shoqëruar me dy përfaqësues të rinejas, njëri nga cilët ishte me automatik. Brenda komisariatit nuk kam pasur asnjë problem, kam plotësuar një deklaratë kam plotësuar generalitetet e mia dhe ndal. Tani sapo jam tek dera e komisariatit, në ambientin e komisariatit. Gjendja është e rënduar në fakt, ka të shoqëruar shumë të rinj, ka të plagosur, vllai kryetarit të Partisë Demokratike është shoqëruar me helikopter në spitalin ushtarak, më thon. Në gjykimin tim s'kan bërë asgjë për të gjykuar, asgjë për të shoqëruar, janë qytetarë që mbrojnë ligjin dhe mbrojnë pasurinë e bashkisë. Në momentin që juve ju kanë shoqëruar në polici, a ju kanë dhënë ndonjë akuzë konkrete? Asgjë. Cila ka qenë korrekte, kem realiste, pra brenda komisariatit, kam plotësuar generalitetet, unë jam në ambjente dhe komisariatit jashtë, dërsa kryetari forumit rinor vazhdo në tjetë brenda. Po na raportojnë që situata në Burrel dhe në Matë është mjaft e tensionuar, a mund të na thoni se çfarë po ndodh? Janë shoqëruar shumë, janë shoqëruar të rinj, të reja. A keni një numër të saktë të sa personave janë shoqëruar? Nuk mundem t'ju a them tani, për shkak se duke qenë se janë brenda dhe nuk arrit dot edhe për shkak të vazhdimit të interesimit të vazhdueshëm të strukturave qoftë partisë, qoftë medias, kam qenë vazhdimisht në komunikim edhe nuk mundem t'ju them numrin, por është e sigurt që ne numrin do ta nxjerrim si parti dhe do t'ja komunikojmë. Ne kemi një informacion që vllai kryetarit të Partisë Demokratike në zonën e Burrelit është lënduar dhe është në spitalin e traumës. A ka persona të tjerë të cilët janë lënduar nga këtë përplasje? Në spital unë nuk munda të arrit të shkoj të vizitoj në spitalin e Matit, por ata që kanë mundur të jenë të shikojnë më konfirmojnë që kanë qenë shumë të dënduar, cilën merrnin ndihmën e parë në spital, sigurisht mbas besoj rreth 60 minuta do jem edhe unë në spital edhe do të shikoj. Po si do përcetoj Partia Demokratike ose Pushteti Vendor për të zbatuar dekretin e presidentit Meta, do vazhdoj që të insistoj për nismën e saj? Kryetari bashkisi ka njoftuar qoftë komisariatin, qoftë të qëzën, dhe sot që lë një afat përfundimtar orën 9 paradites për të liruar objektin në pronësit bashkis, dhe merët orës 11, shumë qytetar, ku ishim edhe ne ishë deputet, apo përfajsu strukturat partijës demokratike, qytetar qytetit Matit, apo dhe të Klosit në Klos, thjesht i kërkuan policisë lirimin e objektit. Situata në Klos si paraqitet, pasi edhe atje ka patur probleme dhe përplasje mes në të dyja objektet ka pasur përplasje. Të shikojmë shumë shpejt për të dhënë apo numrat që të jemi korrekt edhe me publikun dhe me ata që na dëgjojnë. Ministri Brendshëm Sander Lesha ka paralajmëruar se çdo person që ka cënuar materialet zgjedhore do mbajë përgjegjësi para ligjit. A i trëmbeni ju kësaj deklaratë të ministrit? Unë i trëmbem në gjithë karrierën time, i trëmbem shkeljes ligjit.
Jam shumë krenare kur mbroj ligjin. Gjithë jetën time do mbroj ligjin, e kam mbrojtur, do ta mbroj ligjin. Jam me drejtën, jam me qytetarët e Matit edhe të Klosit, janë qytetarët që më kanë votuar. Për sa kohë unë mbroj ligjin dhe nuk ka një vendim gjykatës kushtetuese për të rrëzuar deputetin e presidentit, unë jam me ligjin, unë, qytetarët e Matit, të Klosit dhe gjithë Shqipërisë. Dhurata Cupi, falenderoj për informacionet që na përcaktuan. Faleminderit juve, faleminderit juve për interesin. Besoj se ju do jeni në spitalin e Burrelit, gjithashtu do kemi një tjetër lidhje me ju që të bisedojmë për gjendjen e të lënduar. Patjetër. Faleminderit. Faleminderit juve. Këto ishin pra informacionet e fundit të ardhura nga bashkia e Burrelit, si edhe gjendjen në të cilën ndodhet momentalisht situata si në Klos, si në Burrel. Bashkë do të jemi sërish në lidhjet e tjera.